Komitet përmes një komunikate për media ka lajmëruar që ndoshta do të ketë shfrëngim të masave ditëve në vazhdim. Megjithatë, ai përkrani jo këto masa në rast se do të ketë. Duke marrë parasysh situatën në për të cilën Republika e Kosovës është duke kaluar me COVID-19, është një situatë jashtëzakonisht e qetë dhe nuk është vetëm gjatë ditëve të fundit, por kjo është gjatë muajve të fundit. Dhe kjo mund të them lirisht është për shkak të një discipline të jashtëzakonshme të treguar nga qytetarët e Republikës së Kosovës, duke u vakcinuar dhe kërkesa e asociacionit komunat të Kosovës që pothuajse mbi 6 javë ka qenë duke u bazuar në situatën reale që ora policore apo kufizimi i lirisë së lëvizjes të largohet në tërsi, si dhe bartja e maskës për personat cilët janë duke lëvizur vetëm në ambiente të jashtme të largohet. Kjo është kërkuar në bazë të praktikave të cilat neve si asociacioni kemi mbledhur nga shtetet në rajon dhe më gjërë, ku në asnjë shtet, përkundër ndoshta që numri i rasteve është më i madh, nuk ka orë policore, po gjithashtu nuk ka kufizime sa i përket bartjes së maskës në ambiente të jashtme. Domethënë kufizimi i bartjes së maskës është vetëm në ambiente të mbrendshme dhe jo në të jashtme. Neve kemi kërkuar vetëm domethënë se kur je në lëvizje vetëm të mos kesh obligim ta bartësh maskën, sepse shumë qytetar janë duke u ndeshkuar për një veprim të tillë, po edhe ora policore nuk kemi marrë ndonjë argument shkencor. Në të kuptimin se edhe që të bindemi, se përse duhet kemi një orë policore, apo kufizim të lirisë së lëvizjes nga ora 24 dhe në ora 5 mëngjesit, a mos vallë intensiteti i virusit është më i shtuar në atë periudhë kohore, apo ku është argumenti shkencor. Neve si asociacioni komunat të Kosovës i kemi përkrahur masat të cilat kanë dhënë efekt, po gjithashtu kemi pasur edhe rekomandime të jashtëzakonshme ndaj nivelit qendror, të cilat janë marrë parasysh dhe mund të themi që kur ka qenë piku i numrit të infektuarve, si dhe numrit me fatalitet, ku shkon të 30-40, që atëherë kryetarët e komunave patën kërkuar që të shtohet numri i ambulantave për t'i dhënë vaksinat, gjithashtu edhe që gjatë ditëve të vikendit të punohet, sepse interesimi qytetarëve në atë kohë për vaksinim ka qenë i jashtëzakonshëm. Dhe është dashur në maksimum të shfrytëzohet ajo periudhë që qytetarëve t'i mësohet vaksinimi. Tash po shohim që me rënjen e numrit të infektuarve dhe numri i qytetarëve, numri i interesuarve për të vaksinuar nuk është në atë nivel siç ka qenë përpara. Dhe për këtë arsye është më mirë të mendohet se si të bëhet mobilizim i tërsishëm i qytetarëve në mënyrë që të imunizohen, të vaksinohen, se sa të mendojnë për orë policore apo për bartjen e maskave, vetëm në Kosovë është duke u aplikuar një metodë e tillë. Domethënë qytetarët kur ecin në ambient të jashtëm janë të obliguar të bartin maskën. Po sidomos edhe tash, edhe nëse varianti i ri i këtij virusi, Omikroni, po shohim sepse tash përmes internetit po kemi çasje edhe në Afrikën e Jugut. Këtë variant ka bërë që shumë shtete të huaja të marrin masa më shtrënguese dhe më të rrafta në drejtim. Për shembull. Holanda. Po çfarë mase ka marrë? Ka marrën masa në disa shtete të Bashkimit Evropian që masa e bartjes maskës në ambiente të mbyllura të zbatohet. Do të thonë po jo në ambiente të jashtme, apo jo orë policore. Jo, kundër vetëm pjesës për bartjet maskës dhe për jo, orën policore. Jo, puna do të thonë neve si asociacion, gjithnjë. Jemi konsultuar për para se të miren hapat e arshëm sa i përket lirimit apo shtrëngimit të masave. Sepse kemi konkluduar që kryetarët e komunave janë në ballë të frontit. Dhe shumë vretje, shumë rekomandime, cilat kanë ardhur nga kryetarët e komunave, kanë gjetë në zbatim në praktikë.